Canezi, capre. Kjo është flamuri më i madh në botë, i punuar me 120.000 fletë paleusit të artit origami. Ne edhim që arti origami është pak i njohur në Kosovë, mirë po ne kam praktiku këto dhe kam zhvillu. Se cila pjesë e letrës ka pas 10 paleusin e vetje që i bje 1.200.000 paleusit e letrave. Është 1.300 metra katror, është i punuar i tëri me dorë, raditja, rënditja. Përfundimi figurës ka qenë mjafti i komplikun me qenë se është një teknik jo edhe e letë. Me këtë projekt kam synuar që të arrit dhe një rekord tjetër botëror me përfaqësu Shqipë. Me flamurin më të madh në botë. Kjo ka qenë ëndra dhe dëshira ime, pse jo mos me prezantu Shqipërinë në librin e famshëm të rekordeve.